Ndodhem në fshatin Bodart, rreth i të përmetit afro gati 3 kilometra nga qyteti i përmetit. Në fshatin i cili është lindur dhe rritur dhe ka banuar njëri prej personave të artisur nga burgu i Korçës, Eduard Lulo. Familjarët e Eduard Lulos janë larguar nga ky fshat që para 10 viteve, qysh në momentin kur Lulo është dënuar me burgim 25 vjeçar për vrasje. Kamera një report ka shkuar në banesën ku jetonte Eduard Lulo, njëri prej të arratisurve nga burgu i Drenovës në Korçë, dy netë më parë. Familja e tij është zhvendosur që prej arrestimit dhe dënimit të Eduard Lulos, i akuzuar për vjedhje me pasoj vdekjen. Ndërkohë banorët e fshatit ku ka jetuar Lulo shprehen për një report se familja e tij njihej si e rregullt në këtë zonë, ndërsa shprehen kundër arratisjes së tij nga burgu i sigurisë së lartë. I ati tia ka qëmburi mirë, i sjellshëm, shirohet edhe punë e tia, nuk i bidemi qaf njeriu. Tani, se si e bërë aju djaletje, aju, përmendimi tim, aju, ka marrë me qafë vetën e tjera ratë parë, pasaj familjen. Se, deri sa bërë gabim, të dënoj drejtësia, kryej dënimin i ta dhenë, dhe delë si gjithë tjere, tani, ti delë në mënyrë arbitrare në burgu, ku t'ja bërë dëmin? Si dojnë dhe verë, qeveria e zë. I thonë një fjalë popullore që qeveria e zë lepër me raba. Për mendimin tim ai ka bërë shumë gabim. Gabimin që bëri djali e ta shlyej vetë se familja s'ka kusur se ç'bën fëmia. Se si ishte i vogël, se ishte me shkollë, ishte tani e ta paguaj 2 fiqin dënimin që mori. Familjarët e tij nuk jetojnë më këtu në fshat apo jo? Jo, nuk kanë ikur poshtë në Gjirokastra. Janë ande në Lazarati. Sipas banorëve, Eduard Lulo njihej në fshat si person problematik, pasi disa herë ishte shëndëruar në një person që krijonte probleme të shumta. Vrasja e zotit të shtëpisë nga ana e tij në tentativë për ta grabitur, tronditi banorët e fshatit, çka sipas tyre pas veprimit që ai kreu, duhet të marrë dënimin që meriton.